Ministri e punve të jashtë me Kosovës Donika Gërvala ka thënë për emisarën e bashkimit evropian Miroslav Lajçak se shpesha i mban pozicionin e Serbis, madje si basaj, kjo e inkurajon presidentin Serb Aleksandr Vucic që të përshkallzoj situatën. Gjatë një interviste për der standard, Gërvala ka deklaruar se situatën në veriun e Kosovës e shumë rëzishme duke thënë sa atje ka dhe trupa ruset të Wagner. Për shkallzimi është rezultati një strategjie të gabuar. I dërguari bëjes për dialogu në dërmjetë dhe Kosovës Miroslav Lajçak shpesh mban qëndërimin e Vucicit. Kjo është vdekje prurse për ndërmjetësimin sepse i nkurajon Vucicin të përshkallëzohet. Situata është jashtë zakonisht të rëzikshme madi ka dhe trupat të Wagner vend. Nevojit e të urgjentisht strategjia red duke përfshirë staf të ri, sepse ne duam të ndalet përshkallëzimi, ka thënë kërvala. Në tutja jo ka deklaruar se qëlimi Rusis në Kosovë është destabilizimi, duke thonë se partnerët përëndimor nuk duan të dygjojnë për atë që Kosova ju thotë përëndikimi Rus. Ne kemi paralajmruar për një kotë i gjatë, por shumë partner përëndimor përfshirë Austrin nuk duan të dygjojnë apo shojnë të flasin të japin këshilla vetëm këtë duan, fatkejësisht gjërat për po shkojnë mirë për Kremlinin ka dekleruar ajo. E pjodur për masat që bashkimi Evropian ka paralejmruar të marrë ndaj Kosovës për shkak se akuzon për situatën veri, Gërvala thot se kjo është një gabim shumë i rënd strategjik i bëjes. Kjo është një gabim i rënd strategjik, kërcenimet kundur një demokracie kushtetua salate që mbron ligjin dhe përfajsuet si të zjedur kundur të dhunshëm që bërdorin granata kundur ushtarve të këforit janë një sinjal fatal, deklaroj Gërvala.